Punësimet e fundit partijake në ndërmarrje publike, sidomos në Telekomin e Kosovës, nxitën reagime të shumta. Në këtë kuadër, lëvizja vetëvendosje me aksion simbolik shprehu pakënaqësi në sheshin Zair Pajaziti, duke vendosur para postës mbi shkrimin Partneriteti Publiko-Partijak, prona publike punëtorët e partisë. Ajo pasuri që i shpëtoi likuidimit nga privatizimi, tashti po glabrohet nga familjarët e liderve politik në Kosovë. Që nga presidenti, e të kryeministri, e të kryeparlamentari, e të deputet, kanë filluar një fushat masive të punësimit të familjarëve të tyre në kompani publike dhe sidomos në Telekom, e cila është e vetmi alternativë që jepin ata ndaj një situatë tepër të rëndë që ekziston në sektorin publik. Lëvizja vetëvendosje kritikoi edhe qëndrimet e drejtuesve të institucioneve dhe partive politike për punësimet e familjarëve të tyre, si dhe militantëve partijak në ndërmarrje publike. Kemi një arrogancë të jashtëzakonshme të liderëve politik. Ata dalin para medjave dhe thonë, po të kishim mundësi, do të punësonim të gjithë familjarët tonë dhe të gjithë antarët e partive. Kjo, në një farforme, mendoj që nuk është e rastishme. Mendojmë që ideja e kësaj e këtij deklarimi, e kësaj qasje të liderëve politik, konsiston në bërjen të pranueshme, në legitimimin e një gjëje që jo vetëm që është jo etike, por është edhe jo ligjore. Këta kanë shkelur ligjet. Ne presim që ky hetim të mos jetë një shpërlarje e këtyre veprimeve, ashtu si që ka ndodhur shumë shpesh me veprimet e prokurorisë, të cilat kanë hyrë atë, vetëm për të siguru se do të ketë mos ndëshkushmëri, e jo ndëshkushmëri. Me një fjalë, sektori publik në vend se të sillen politika që të ringjallet, kompanit të rifunksionalizohen. Punësimet e familjarve dhe militantëve në ndërmarrje publike me lidhje partijake, ditëve të fundit u riaktualizuan pas raportimeve në media të një vargu rast të shtëpunësimit me këtë kriterë.